Një farmaci u vodh mbrëmjen mes të premtes dhe të shtunës në Lagjen 4 në Durrës. Hajdutët duket se shfrytëzuan në favor angazhimin e forcave të policisë Durrësit për të menaxhuar situatën e krijuar në qytet pas revoltës së qytetarëve për vrasjen e 25 vjeçarit Klodian Rasha. Autorët duket se u futën nga kjo dritare dhe sipas burimeve, thuaj se e kanë boshatisur farmacinë që ndodhet prapa bashkisë së Durrësit. Pronarët, kur e kanë mësuar çfarë ka ndodhur, kanë njoftuar policinë. Ata morën dëshminë e tyre ndërsa nisën hetimet për identifikimin dhe arrestimin e autorëve, por deri më tani nuk ka konfirmim nëse është arritur t'i gjejnë. Ndërkohë policia e Durrësit ka arritur të vërë në pranga një 48 vjeçar, autori disa vjedhjeve, i dënuar më parë për të njëjtën veprimtari kriminale. Blut thonë se kanë arritur të dokumentojnë se ai është autori i 10 vjedhjeve të ndodhura gjatë muajve të fundit në qytetin e Durrësit.